do të jetë shumë e vështirë. Shumë e vështirë për ministrat e jashtëm të mbyllin syt apo të vonojnë procesin e ngritjes së instrumentave për cilat bën fjalë raporti im, që është Komisioni i Kompensimit dhe si më thënë fondi ndërkombëtar u depoziton asetet ruse. Gjatë ditës djeshme, ma dhe deri në orët e vona, deri në 2 natës, 3 natës, kam qenë komunikim edhe me kolegët amerikanë, që i kanë mirëpritur me shumë entuziazm këtë hap. Mendoj që e djeshme edhe për shkak të rëndësisë që i dhanë Ukrainasit, me praninë e kryetarit të parlamentit Ukrainës, ka krijuar një momentum, ma dhe do të thoja moment që flasim, kjo momentum vazhdon, e shoh në komunikimet që kam me kolegët amerikanë, me kolegët gjermanë, britanikë, francezë, e shoh në si më thënë impostimin e këtij akti, këtij lajmi në mediat ndërkombëtare, po krijohet një momentum për t'u rikthyer çështjes së aseteve ruse. Pritshmëria ime është që të veprohet sa më shpejt me komisionin e propozuar në këtë rast dhe t'i hapet dritë jeshile G7-s për të vepruar në një mënyrë ose një mënyrë tjetër sa më shpejt, ndoshta qënë qershor për konfiskimin aseteve ruse. Putin sigurisht është i tërbuar për këtë. Duhet të them se nuk është thjesht fakti që i merren mbi 300 miliard euro, por është më shumë fakti që këto 300 miliard euro i jepen Ukrainës. Në një moment ku ka shumë nevojë për to, në çdo aspekt duke përfshirë edhe në shpenzimet ushtarake. Besoj e keni parë ironinë në Shqipëri që stundan rublat ruse. Në këtë rast, në rast janë të denominuara në euro e në parë, por rublat e rusëve janë gjithsesi që do të konfiskohen e do të shkojnë Ukrainës. Ju falenderoj shumë, zoti Basha, që ishit sot me ne. Faleminderit.